Një edukatore nga Çerdhet Rinia në Tetovë ka rezultuar pozitiv me COVID-19. E njëjta është përkujdesur për vetëm dy fëmijë në Çerdhe, prindrit e të cilëve janë njoftuar menjëherë pas marrjes së rezultatit të edukatores dhe për momentin nuk kanë shfaqur simptoma se mund të jenë të infektuar dhe ato, por megjithatë, janë në izolim dhe në gjendje të mirë shëndetësore. Edhe edukatorja që ka rezultuar pozitiv me COVID-19 është në gjendje shëndetësore të mirë dhe e njëjta kurohet në shtëpi. Bëhet fjalë për një testim që ka ndodhur javën e kaluar dhe rezultatet nga biseda që kemi patur me organet kompetente nga dita e premte ka rezultuar se është pozitiv dhe me njëherë është vepruar në bazë të protokolleve dhe në bazë të algoritmit. Grupa ku ajo është përdese përbëhet prej dy fëmijëve, me njëherë fëmijët kanë qenë të njoftuar së bashku dhe me thamë prindet e tyra, ato janë në izolim, janë në gjendje shëndetësore, dhe me thamë të mirë, nuk kanë asë një farë simptome, apo nuk janë të infektuar, mirë po, ashtu si kurse e parasheh edhe protokolli, ashtu është edhe vepruar, dhe me thamë edukatorja është në kurim shtëpijak dhe është në izolim, dhe derisa të përfundojë e gjithë ajo procedur, ajo grupë dhe ajo edukatorë do t'jene në në kurim shtëpia do të jetë edukatorja, kurse fëmijët do të jenë në shtëpi. Pas të përfundojë procedura, do të vazhdohet normalisht. Sa i përket pjesës tjetër të Çerdheve, çdo gjë funksionon sipas planit të para. Gjatë ditës bëhet ndjekja e situatës të gjithë të punësuarve edhe të fëmijëve në Çerdhe, po ashtu bëhet edhe dezinfektimi ditor i objekteve të Çerdhes dhe në bazë të instruksioneve dhe në bazë të algoritmeve dhe në bazë të protokollit të veprohet në Çerdhet e Tetovës. Përndryshe në objektet e Çerdheve, Rinia në Tetovë, sipas protokolleve për punë në kusht të pandemie me COVID-19, është mundësuar kujdes për 200 fëmijë, ndërsa pas fillimit me punë në Çerdhe janë dërguar vetëm 98 fëmijë. Në qershor, kur është realizuar skriningu tek të punësuarit në kopshte, nuk kishte raste pozitive. Pas një pauze 6-mujore për shkak të gjendjes me COVID-19, më 9 shtator, Çerdhet në vend filluan përsëri punën në protokollet e veçanta dhe masa për mbrojtjen kundër COVID-19.